Valja e të nxehtit afrikan ka mbërritur tashmë në vendin ton, duke krijuar shqetësimet e para tek qytetarët që vuajnë nga sëmundje kronike. Mjekët ngrejnë këmbanat e alarmit për të bërë kujdes gjatë orëve ku temperaturat janë më të larta. Që kjo vlen për të gjithë njerëzit në përgjithësi, po sidomos për pacientët. Dhe sidomos po e theksoj për pacientët që vuajnë nga sëmundjet e zemrës, pra sëmundjet kardiovaskulare. Kjo përkthehet në përkeqësimin e gjendjes së tyre të përgjithshme. Pra mund të kemi një shtim të rasteve, siç kanë filluar që vinë më shpesh për shkak të ndryshimeve të papritura të motit në drejtim të rritjes së temperaturave, kjo ndikon shumë keq në shëndetin e tyre. Për pacientët që vuajnë nga sëmundje të zemrës, gjatë ditëve të nxehta rriten shanset për përkeqësim të gjendjes së tyre, ndonse shenjat e rrezikut shfaqen menjëherë dhe pacientët duhet të jenë vigjilent për të marrë ndihmën e parë. Disa nga shenjat që ne shohim më së shumti tek pacientët tanë janë një ndryshim i vlerave të tensionit, shfaqja e aritmive të ndryshme, të cilat mund të jenë edhe këmbanë alarmi përsa i përket sëmundjes së tyre bazë. Pra, nëse kemi një ndryshim në ritmin bazë, në shfaqjen e aritmive, mund të kemi ndryshim edhe në gjendjen e përgjithshme të pacientit edhe në agravimin e sëmundjes. Gjatë kohës që ata nuk mund të vinë në spital, mundet që në kushte shtëpie dikush t'i ndihmojë ose të ndihmojnë veten, duke matur më shpesh vlerat e tensionit, duke u hidratuar sa më shumë, duke marrë në konsiderat që të mos rëndohen me të ngrënën në këtë periudhën e verës, pra më shumë i vjet theksi hidratimit se sa ngrënjes. Gjatë këtyre ditëve të nxehta, është e nevojshme që të mbahet në kontroll gjendja e pacientëve dhe të kenë kujdes me ndryshimin e menjëhershëm të temperaturës së trupit. Një këshill që unë do jepja është që sigurisht mos kemi një ndryshim të mirëshëm të temperaturave, pasi nuk mund ndikon mirë tek shëndeti kardiovaskular, sidomos tek enët e gjakut dhe veçanërisht tek pacientët që vuajnë nga probleme ishemike të zemrës. Pra, dushi i ftohtë nuk i bën mirë në këtë rast pacientit i cili vuan nga sëmundjet kardiovaskulare, ose që është i prirur për të bërë probleme të tilla si për shembull ishemia ose infarkti i zemrës. Pra, sigurisht ne nuk rekomandojmë dushin e ftohtë, por mund të rekomandojmë një freskim të her pashershëm me një dush të ngrohtë ose të vakët, po jo të ftohtë. Vala e të nxehtit afrikan ka gjunjëzuar shumë shtete dhe ka shfaqur tek njerëzit probleme shëndetësore deri në fatalitet.